Si të qofë më simdhënësit deklarojnë se janë të zhgënyër nga drejtuosit e shtetit, sepse konsiderojnë se pagat e tyre për gjithë këto vite janë rritur fare pak. Ata madje ndjen të fyer kur ndaj tyre deklarohet se punojnë pak e pushojnë shumë. Për 18 vjet, pagat e mësimdhënës të arsimit fillore të atit e mesëm të ullit, pagat janë rritur për 232 euro. Profesionin e mësimdhënësit Ismet Fazliu e ushtron tani 36 vjet, por i zhgënjur mbetet me drejtuesit e shtetit ndër vite, pasi pagën që ai merr e cilëson më tepër si pagë bjetese. Me qenë standardi i Balkanit orkësisoj, ne do të më pajtu ma atë punë. E dini të tërmë në kështë, sëpse me nëzija dalim mujnë mujnë. Besoj që keni kalu një satit, shumë të mira. E mësimdhënësja Zarife Bajgora Godanci, e cila tani e 26 vite është arsimtare e lëndës së gjuhës dhe letërsisë Shqipe, ndjehet e fyer, kur nga shoqëria dhe përfaqësues shtetror, thuhet se mësimdhënësit paguhen mjaftueshëm për punën 4 orëshe që bëjnë në ditë. Qysh në gjysmën e mujit, ne veç mesemi pa atë pagë. Do të thotë, sidomos ata të cilët mbajnë familje, është një pagë mjaftë. Zëshme për mos vlerësimin e punës së tyre është profesoresha e artit muzikor Mjelma Neziri Sadiku. Ne kemi pasur edhe gjatë pandemisë, me mjet e pamjet janë munduar të thonë me arrit maksimumin për me arrit rezultatet e nxënësit. Mësuesja Nagjie Fejzullahu, e cila punon në sistemin arsimor tani e 4 vite, tregon se paga e saj për gjatë këtyre viteve nuk ka pësuar ndryshim. Besoj që edhe mësimdhënësit do të ishte nevojshme që të motivohen me paga më të larta dhe duke u bazuar në krizën të cilën po e përjetojmë e gjithë bota këtë kohë. Mësimdhënësve që nga viti 2000 deri në vitin 2018 paga i është rritur 4 herë. Për 18 vite, mësimdhënësve në arsimin fillor dhe të mesëm të ullët, paga i u rrit për 232 euro. Dirisa mësimdhënësve në arsimin e mesëm, paga i është rritur për 252 euro më shumë.